Luani. Nëse marrëdhëniet kanë qenë të vështira, ky trend vazhdon edhe në vitin 2022. Marrëdhëniet e mira kërkojnë përpjekje, ndaj mos përtoni të veproni. Nëse një marrëdhënie ju duket mbytëse, mund të jetë më mirë të mos vazhdoni më tej. Muaji Mars mund të shërbejë për të kuptuar se çfarë dëshironi në të vërtetë. Nëse jo në verë, vjeshta patjetër do të sjellë lumturi ose një njerëz të ri në jetën tënde.